إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد والله درشم في المس فلم درم الله عز وجل إتلنا بري بيس مارس تدين تفتم تبرا نوار تكاي فلم درم الله عز وجل برج دبغتي چه الله عز وجل نندروي Begatia më madhështore është që në boni pjesë marrë të umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe s'ka dishim ledhë të ndërshëm se sot kalojmë disa dita më të vështira të jetës sonë. Kalojmë një periudhë më të vështirë që muslimanët, por edhe mbar bota se ka përjetu një periudhë të tillë me gjithata ne jemi ata të cilët kur provohen muslimanët thomi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Emi të Allahu dhe tek Allahu azza wa jall do të jetë kthimi. Transmeton Ebu Hurejra radiallahu an që këtë hadith e kanë nxjerr Imam Ahmedin musnedin e tij. Që thotë Ebu Hurejra ndëgjova pejgamberin Allahut i cili diskutonte me një sahabi të quajtur Thauban, dhe i thonë të ja Thauban, si do që gjendja yte atë dit, kur armiq të Allahut Azza wa Jall do t'i vërsulen muslimanët, ashtu si që i vërsulet të uriturit pjatës në mesin të sofrës. Thauban i këthet për nga merit Allahut dhe i thotë ja Rasulullah, vërsulje e tillë nuk e kanë përjetu asë një ditë muslimanët. Kjo do të ndodhe për arsije se ato ditë muslimanët me numër do të jenë pak. Tha jo, ja, tha u banë. Muslimanët ato ditë do të jenë me numër më shumë në ruzullin të kësor. Me një transmitim thot me jo mirë Allahut mirë po për fatë të keqë. Ato ditë muslimanët do të jenë si kurse shkuma e detit. Apo do t'jenë si kur mbetorina që i hedhë deti. Thauban e pyet pejgamberin Allahut dhe i thot përse ja Rasulullah, aq shumë musliman në numër dhe aq të dopt, aq të lisht, aq të dëshpëruar, aq të për ulër do të jenë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha për shkak se Allahu azza wa jall do të hedhë dashurinë e dunjas në zemrat e tyre. Sikur që mendojnë ata se kanë për të jetu gjithmonë sa të ekzistoje toka dhe jeta në këtë dunja. Dhe Allahu Azza wa Jall gjithashtu ato ditë do t'i sprovojnë besimtarë nga se ata nuk kanë dëshirë të rezistojnë për të drejtët e tyre. Dhe gjënë e vlejo të ndërshëm se lufta për të drejtën e të njerëzimit dhe drejtën tane është njëndër ibadetet madhë madhështore dhe një ndër rahmetet më të mëdha që Allahu Azza wa Jall e ka ndëruar njerëzimin. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, thotë Allahu Azza wa Jall sikur që njerëzit e mirë mos të rezistojnë për të mirat, për parimet kryesore të tyre. Ndaj atyre që dojnë çrregullim në tokë, a dini çfarë të ndodhe? Tha do të rënohen sinagogët, do të shemën kishat, do të rënohen morgët, do të rënohen xhamit shtëpit Allahut Azza wa Jall. Pra të leo të ndërshëm mirë po Allahu Azza wa Jall dine se kja është parimi Allahut, thotë Allahu Azza wa Jall do t'i ndimon ata të cilët janë palën e të mirës.
Para të leo të ndërshëm pysin shumë njerëz dhe thonë, po është ndime Allahut Azza wa Jall, a nuk është Allahut Azza wa Jall në palën e të drejtëve dhe të mirëve, s'ka dishim dhe ne nuk dishojmë as pak, mirë për nuk ka mundësi as një njeri që ti shemë dhe ti te i kalonë, regullat, kanonet, sunetet e Allahut Azza wa Jall në tokë, zakonet e Allahut Azza wa Jall në tokë janë për mbar njerëzimin, prej të Ademi a.s. deri të njeri fundit, nuk ka mundësi që të ndryshon zakoni Allahut Azza wa Jall në tokë. Mirë po ajo që është e rëndësishme u leo të ndërsh, që Allahu Azza wa Jall thotë në Kurani Kerim se përfundimi i takon njerëzve të mirë dhe të drejtë. Për atë kur sprovuan Musaj a.s. beni Israilët nga Kiptit e Egjiptit nga Firauni, i cili ja therë të i ambis të fëmit, ja robëron të gratë, Mosaj a.s. jo drejtu popullit të vetë dhe i tha, istajinu billahi waspiru, dlip nindim për Allahut Azza wa Jall dhe tregoni të durushëm, inal ardha lillahi ju rithua me jesha, ka se toka nuk është e njerëzve marë, por toka është Allahut, dhe Allah tokën e banë që të trashigojnë ata që donë Allah, jo ata që dojnë të trashigojnë. Wal aqibatu lil muttaqin. Mirë po mos u luhatni këtë parim të Allahut Azza wa Jall, se përfundimi dhe soni i takon njerëzve të devotshëm që kanë dhënë frikë Allahun Azza wa Jall. Pra leo të ndërshëm, transmeton Khabab ibn al-Arati që i thotë, se i thamë për nga merit Allah, ja Rasulallah, asë përna ja shëfë gjengjën tonë, asë përna shëfë se në qëfar gjengje jemi, a nuk pëllutësh për ne, në gjëri vlerë që ka tha për jamiri Allah, tha të bura që ka qenë para ju, që ka qenë më të fëqishëm, më të forë që jo, nga se ato janë sharru, digjim se mirë po, nuk e kanë braktis dinin Allahut Azza wa Jall, ato janë egzekuto, mirë po kanë gjëndëru, si bura nga se, ata ishin beslidhje, dhe ata ishin në biznis me Allahun Azza wa Jall, ku Allahu Azza wa Jall premtoi vetëm një send që Allahu e shpalosin këtë qitë blerjen Kurani Kerim dhe tha, inë Allah shtara minë al mu'minine, enfosehum wa emwalehum bi enna lahumul gjenne, Allahu Azza wa Jall të ka ble shpirtin tanë, të ka ble sakrificin tanë, të ka ble mundin tanë, të ka ble djersën tanë, ta ka ble dhe mëllin tanë me kompenzin me gjennetin Allah. Pra Allah s'ka premtu se gjithë qishë që keme përjetu fitore dhe keme nga dhënje. Mirë për Allah Azza wa Jall ka premtu atë që nuk e ndryshon premtimin e ti, Allah Azza wa Jall e ka ble me gjennet. A dini u ledhe të ndërshëm Ka'b ibn Malik që nuk prezentoj me pejgamberin Allah në luftën e Tebukit, ishte njëri prej besnikëve që imanin e kishë si kodrë në luftën e Tebukit, që me omeri Allah kërë këthi, e bojkotoj Ka'b ibn Malik, 50 dit e bojkoton, Ka'b ibn Malik, dhe gënon sahaba që asë kush mos t'i flasë Ka'b ibn Malik, dhe nisa Ka'b ibn Malik, i thot për omeri të Allah, që ka të baj me gruan ti me tha qojët e baba vetë, ja të loj dhe bashkëshkortës e vetë që të komunikon me Ka'b ibn Malik, me këmetin dhe urësin Allahut Azza wa Jall, dhe Ka'b ibn Malik thë deri sa më ngushtu i mban bota, ati pse nuk prezentoj nga se ajt pat mjellën pëjmë, dhe pritë të që se zona ishte vjeljes të hurmave, për atë shkon të dhe i prak të hurmët, thonë të endë nuk janë pjek, kanoj një dit endës janë pjek, kanoj një të dit endës janë pjek, pra se zona e punës dhe vjeljeve ishte që e voni, Ka'b ibn Malik, mos një e parvarsi dini të Allahut Azza wa Jall, pra të Allahut Azza wa Jall zbritja jetë në Kurani Kerim, që ja pranoj topën e Ka'b ibn Malik, për çkak biznisit të ti, për çkak tregtisë të ti, për çkak vjeljes të ti, a i mungoj dhe u vënu në thirjen Allahut Azza wa Jall. Qëfar të flasë bi këto ditë leo të ndërsh, që ne as biznis, e as tregtim, e as sezon, thërën Allahu Azza wa Jall pes herë në dirë, kisën gjengje me lonë leo të ndërshëm jastikin e vetë, për atë leo të ndërshëm Allahu Azza wa Jall, në surat të tobe i zbriti ajetet të cilën, me i lecu me vejt dhe gjume veshtë,
tjetër zemrave, traditët zemrat, se ku kanë qenë muslimanët dhe ku jemi ne. Ato e praktisën familjen e vetë, e praktisën e vladët e vetë, e praktisin mallin e vetë, e praktisin mallin e vetë, kur u kthin bejtë bukit, e gjithë ara ju pat prishën bereqeti, mirë po thiri Allah Azogjel, ishte më e lartë për atë Allah Azogjel, këto i mërtojnë Kurani Kerim dhe tha, rijalun, la tulihim tijaratun, wa la bejun antikrillah, wa iqabi salati, wa ita i zeka, këte e burat të cilën, nuk kishte mundësi që ti luhate, as biznis i vetë, as posti i vetë, as të tira vetë, as sezone e ti, as mall i vetë, as familje vetë, në thirje të Allahut Azogjel. Le atë ndëshëm ne kër i lexojmë këto ajete, dhe ne që ditë mi s'kasht ishim se që ditë mi, mirë po Allahut Azogjel, në këtë kohën një kohën bashkohore, në tregon se ka dhe burat të tilë, që e ndë ato sot e kësaj dite, janë ata të cilën me veprat e tire, na i përkthejnë dhe në tregojnë, se e më shtipëje në ratë, vetëm për më të shëjtën, më të shëjtën për që Allahu Azogjel me konë, arazime to, dhe ne jemi krenar që sot muslimanët e përcelin për ahiret, një burë prej burëve të mëdhej, i cili përvajtëson të një grupë musliman të shtipër me një vend nga këtore kriminelve, të shtipër që e përvajtëson të dhe nuk ishtë a i cili e përvajtëson të në hendekot e luftës, mirë po a i përvajtëson të përvajtësim e përvajtësim politik me gjitha ta dhe atë ndërshëm, jo nuk mjaftuan ata, që janë bizin 60 antarë të familjes e ti, që janë bizin më shumë të 7.000 për të ti, nuk bjaftuan ata që janë bizin të refami, nuk bjaftuan ata që ta shemin edhe shtëpin e modeste të ti, mirë për nuk bjaftuan ata dhe ka të tarë që të përcelin mesajin nga shtëpja ti, që ti sulmojnë edhe ato, dhe atë ndërshëm me gjitha ta ata që tha Allah Azogjel, a janë disa bura që kanë shku akiret dhe nuk kanë ndryshuan në premtimin e dhonë Allah Azogjel, min homen këdha nëhbe, wa min homen jenë të dhirë, wa ma beddelu të bdila, disa kanë shku të këllah Azogjel, kritike, dhe atë ndërshëm, e kemi ne ikon e kemi ne ikonu lëllë të ndërshën, ai që e dha familjen e vetë, ai që i dha fëmijët e vetë, ai që e dha gjithë ata që e posedonte, vetëm se sot ne të shijojmë, në drejtësi që e ndërojmë, pra të lëllë të ndërshën ka burën këtë dunja, të këllë që në gjegje të sakrifikojnë qdo sen, vetëm që të qërë të jetojnë në njëri, në drejtësi, në mirësi, për ato dhe atë ndërshëm Allahu Azogjel në ka tregu në Kurani Kerim se fitoria Allahu dhe dhima Allahu dhe ven pas përohave s'ka ardh asnjë pejgamber si për faqen e tokës vetëm se ata të cilët s'kan pas mundësi që të rezistojnë me to me argumente ju kanë kërcnu ato që të bisin kishte Nuhi a.s. ju kërcnuan Nuhit a.s. ja Nuhi janë bilegojen ja ne do të gjoto kërzojmë dhe do të mbilë mikojën të one mirë po që ishtë ndodhim dhe do të ndërshëm kush nga dhe një u ditë kër Allahu Azogjel vendosi Allahu të drejtë me ngrit dhe vërdoj vendosi Allahu Azogjel kriminet me i poshtërsu Allahu Azogjel Nuhin dhe familjen e vetë pra besimtar të vetë gjematin e vetë ato që e përkaran dhe që ndëruan hipënanije dhe shpëtuan ishte ai që i shemi i lojt mirë dhe këderi sa ta vendosën që ti hakmerën dhe thënë kush e donë zotin e vetë që ja ka shemën Ibrahim a.s. atërë në jërë pjesë marë në grumullimin e drunjëve që ta kalmi një zanë të madhë ama nuk i tishin ato se zanën e kontrolon Allah ujën e kontrolon Allah tokën e kontrolon Allah o njeri Allah ti kontrolon dhe frimarjet e tua për këtë arsijë s'ka nevoj ne që të i robromi njëri qëtërin po të jemi rob të Allah Azogjel ai që na i poseton dhe frimarjet tona lusim Allah Azogjel që Allah Azogjel
musliman me fitore ti gëzon. Lësim Allahun Azdoajel, që Allahu të drejt, Allahu Azdoajel ti ndimon. Lësim Allahun Azdoajel, që nga një shtar dhe trantar, Allahu Azdoajel ti poshtërson. Lësim Allahun Azdoajel, që Allahu i badetën nga ne, Allahu ti pranon. Wa akullu këmli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin. A me ndoni se Allahu do t'i lën, me zindar që të ne besuam dhe nuk shihmi asme dhejnë në gjëmis. Ne besuam mirë për nuk dhe da përthimi atë që Allahu Azdoajel me ka pri. Ne besuam mirë për nuk dhe da njëgni atë që Allahu model me dëgoj. A me ndoni njërë se Allahu Azdoajel do t'i lën, njërëzit dhe të më të të pretendojnë se besuam. E pas të Allahu pajshmi për gjithë në stroho, dhe i se Allahu Azdoajel dhe qesën në mejdan, që ti dollon kushka qenë besin për Allahu Azdoajel dhe kushka qenë në njështa. Pra o sprovojmë të gjithë pejgamber të Allahu, kishte Musaj alejhi salatu wassalam, kur tentuan që ata të cilës posedoshin fakte dhe argumente, që të përmbisin fakti dhe argumente në Musaj, lakifikuan ato në fshege që të mbisin Musaj. Mirë po ai që ishte në qeveri e Firaunit, që Allahu Azdoajel e përshkruajti të mu'min o ahle Firaun, një besimtar nga familja Firaunit, që e fshër të besimin e vetë, shkagoni dhe dhe të ndërshë, që Allahu Azdoajel të përmejnë, në kurani kejit, jo në për të përmejnë, po Allahu Azdoajel të besimtar i qëri qeveris të dhe ishte në qeveri e Firaunit të shajkohe, Allahu Azdoajel e griti në shkallët më të lartë të shejtullëmë, e konsideraj besimtar pra ka të shpi Allah, se besimtar ishte i qili edhe të se mundi kojke, besimin e vetë mirë po banë të mirë, qilët në mirë e bojnë i kim një të mërët, që arriti të shkallë të lartë të jetë me përka me Allah, që të dhe qilë Allah, e të musaj dhe informoj, se ato planifikojnë që të arrestojnë, planifikojnë që të mbizit pra, këshila i në asrëve një të nëngo, pra dhe o të ndeshëm, Mosaj u nërgua dhe dhvite apo të dhvite, dhe se Allah është vëzhen të shkallë dhe pejnë me, dhe Allah është vëzhen të ndimon me mërkullim, e pas të i të ketë të pyrim që të bada që atë sërqë me Firaunin, dhujti 24 vite, 44 vite Mosaj vunë me Firaunin, dhe e sa i përdojë të ti që të shlonë këmën e retë. Pra dhe e të ndeshëm, dhe e sa ata të cilët besuan me Musaj, thakë ndetën në këna përbara, për mas kërshin e Firaunit, inna e mudrakun e patrioni janë banari. Nuk më banar i të drejtit asnihen, nuk o mundësi që dirë të të drejtit ti mundit ti, fërtitin mbyllët asnihen, pra dhe Musaj që të sëmë të në lomë, kella, inna me i rabbi, se janë një, tha jo, jo, asësi, me Allahu tash është në mu, onë e kështë me zëmën të temë, onë e atërova zëmën të temë, onë e fiksova zëmën të temë, Allahu, sot kamim lëmë pastorë, asësi, Allahu kamim a qëtë qarën, ja qëtë Allahu asë në qëtë qarën, ku Allahu e me i dejqin që të hapët, që Musaj dhe që matinit të kellën, dhe jeti dejqin të fundos Firauni dhe talen trupin e ati ibre, talen monument, talen argument, për të këtë kriminerët të cilët dëshirojnë të ndjekin në rrugën e Firaunit. O sprovu Isaja i selam, dhe i sa qipu të do përëm diqen që të mbytit, Allah o Azdoajel e lartësoj atë shumë dhe sa ngriti në qëllë. O që fatë të vlasni për Muhammedin sallallahu alaihi sallam, Muhammedin sallallahu alaihi sallam, o sprovu dhe o gugu komplotu do të tisa herë, o të ndu që atë ndatë pegamerit Allah, divat shumë herë, me i lotam me urzit Allah Azdoajel dhe me prentimin Allah Azdoajel Allah e shpëtoj Muhammedin sallallahu alaihi sallam si e shpëtoj pejgamberin Allah i tha Allah Azdoajel Allah i tha Muhammedin sallallahu alaihi sallam i qëri kishtë në vetë e shikojim i qëri kishtë në vetë e loje tha Allah Azdoajel ti o Muhammed Allah të ka dhe qu dhe të ka ndëru e kime qka e reqoj dhe ndëroj tha Allah u jaqësibu kemi në nas Allah ka me të rujtën prej njëzve, s'ka mundësi që armiku dole ti të arrije dhe të ti të zatë në bise, o Muhammed sallallahu alaihi sallam, në ditën e gjeletit sa në të përshikët të bisin për nga merin Allah. Pastaj, omeje, safar i një omeje, bashkë me omeje i bënuar dhe në diskotuar në threjnë e qabës, dhe omeje i bënuar për të bisin,
Tha nuk kam marrë vetëm të diskutoj për gjenin tim se ashtë i në vruar. Tha ja, Almeri, shpallo se për atë që ke arë, se ke po në morë me rejtë e shfatër. Tha shfatër një patër me dhe në betër, po të rastë në vitë. Tha ja, Almeri, tre gotë, shka ke njëse du, me sa të kuar një një mejen, u të shumet u me i më ruhemi. Ku shke një oftoj Muhammedin, sa të tani se me. Qëta kom bloti para për të brega dit, apo në meke. Tha Allahi, ja Rasulullah, ta shpeti se je dërguaj Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammeden rasulullah. Tabi ya beri Allah diron ya rabbi nabi ksaun mekka lestoy nafel emma enfel Allah azza wa jal kasa ne nuk kemi arti të shpëtoj në dërto ne kemi arti të shpëtoj në bagezimin ne kemi arti njëzit të jetë të drumë të këtë dunja dhe të fitoj në akire pasaj pe ya beri të Allah ju e dini të gjithë në pe ya beri të Allah kërë aferu një dele e tila ishte e rëmuar për të arbitë pekëm mërë në lau me një lëta Allah aso qëllë kërë boni për Isaj në njësëllën mërëkulli që një një dalë të dhekurit kjo ishte mërëkulli e Isaj qëfar i dhe Muhammed sallallahu alaihi sallam të njëshme me mërëkulli e Isaj jo dhe të mdela e therur e pjekur që flet po një pjes e derës që se ka zërkon asë me rëfiku, asë me full e tërë Allah azo e gjithë shkronëmër e dhejë dhe së të fletë dhe i thotë Muhammed i tërë Allah i sërë posë më hasën të helmu pra dhe atë të ndëshëm e shkëtën Allah azo e gjithë Muhammed i tërë Allah i sërë ka thonë djetarë të leket e përfundër ka thonë djetarë dhe atë të ndëshëm sa Allah e rëmë besimtari a i sa e rëmë dinin Allah sa e rëmë kohën në mauzit sa a i përbjekë që të ndjekë rukën e Muhammedit aq Allah azza wa jall do të arun atë njeri nga shërë dhe komplotët e njerëzve të këshin këtë dunja pa ata mos të arrojnë se ne jetë krimonjet tona shpirtat tona e ndonën Allah azza wa jall pra të zimtar Allah azza wa jall i për dëveru dhe i thot Allah azza wa jall në Kuran i Kerim wa la tehinu wa la tehzenu wa entumul a'lau në in kuntum mu'minin mos më rengoshti dhe mos më dikështoni Ka të jeni më të lartë nëse jeni në zimtar. Pra lumë të lehutit e Mosifjani, thërët dhe i thot, pa është ma me e një gjallë, dhe me një Allah të deshë. A është më me e një gjallë, thë eshë. A është më me e një gjallë, thë eshë. E pas të i thë Mosifjani, thë ullër të sotë kubiri, pra të sotë njën. E po jo me e njëse me mojë të letë, thë thë, Allah është me i lartë, thë atërë thë ditë, një ditë, me një ditë, Na kërmojtëm në hodë, vazhdojmë luftë të gjithashtu në të ardhme, dhe kërën lezër të shojmë të omeri. Tha, jo, jo, asësi, s'jemi të parabarë, ka të lërë në finë qëtë në vërë, ka të lërë në finë arë, të mbitë në dojnë qëtë në finë arë, dhe në të mbitë në juaj, që hëtëm Allah aso qëtë në ujë. Pra të e të ndëshëm, ne mëndojmë Allah në aso qëtë, që Allah aso qëtë me këto për gësime, me këto për gëdheri, për gëdheri, të gjithë të sprovuar në këtë dunja, që Allah dheja me Allah të ndë, nuk e këtit muslimonin në një në zmungje, një dhe, një dhalje, një mërzi, një pikullim, dhe të të këra pastrim dhe lartësim që një dhe Allah. Pra ta besim të ari është materimi si për fakir e toka, si për jetë është kujtë për zëmë në dhe, për qëka këse dinë se nuk pagun dhe nuk shpërbejnë asë kushë, si për Allahu azza wa jall. Pra të veprojmë dhe të ndrojmë rrugën Allah, të lusëmi për vëllëzit tonë, të lusëmi për nërë tonë, të lusëmi për mbarë njërë mbi që jemi këto ditë një në sprovë të madhe, sprova e madhe që ka me përsim bërë botën, nëse zgjerohat fushata e luftës në mëningën e nesme. Ne rrëtë të lomë azza wa jall që ka pësë të ndodhe, po ata dhe atë ndëshëm, ne jemi i duhet dhe jemi të përgatitur për të rësja, besimin tonë të kemi, të paluhatën në Allah azza wa jall, ka se dikë se Allah është të parën e atitëve që ndimojnë fejnë Allah, për ata nuk e dinë ne, kur të takoni me Allah, nuk e dinë që në qasë dhe kuna prejtë takimi me Allah, sa ke pregatikë për takimin e rezotin tanë, dhe shpër Allah azza wa jall të jemi të pregatikë, e nëse s'kemi pregatikë dhe i tash, të bëjtohë dhe për të kaluarë, dhe për jemi, ata që janë një opti besën Allah, që do të përpich një ne, që të përfilni, unë në zotit tonë, që se kemi ndih me njerë, dhe të me ta, e kurë këmë një hëta, wa staghfirullahi li, wa lakum, wa alhamdulillahi, rabbi lalini, wa kumusarë.